Dashnia, vish me një fjallë. Ashtë knaci. Thik me dy teja. Thik me dy teja? Të dua shumë. Faleminderit. Mjalt. Familja. Evoluim shpirtëror. Dashnia me një fjallë është jetë. Jetë. Se pa dashni si jetohet. Faleminderit. Edhe Blerim Krasniqi po thot oksigjen. Është gjithçka që spaguhet. Faleminderit shumë. Po kushtim. Si shega, ki po ka e shpërndohen ato kokrat një dizim lehë. Jo, po mu po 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 li përdoj shokët me, bërë kështë të pjatë, përndet. Ja u qërë, jo. Shpiti i nëmës të dashnia e nëmës. Ta zemrën. Dashnia për mu është një qam që këzë. Pse? Veç. Se pa qam që këzë nuk mu i menajtë. A pas... Kështë e di që qam qa këzë i delera, du shme ndru. Grus nuk i delera këtë. Hajde. Dashnia është si tema që jep pruta, në nështë që kisha thonë për temën. Sa e bukur mirë, falim dirit shumë. E kërkos për sa dashnia me një fjallës e dit. Êshtë e dit? Do. Ani, falim dirit shumë. Kur bjen zemra edhe trunin konflikt. Loqë. Natën e mirë. Gjëlezele.